Trema i shënon ditën botërore të shtypit, por edhe këtë vit gazetaria konsiderohet si një profesion i rrezikshëm në shumë vende në botë. Shqipëria ka shënuar zbritje për vitin 2019, duke u renditur në vendin e 82 sipas raportit të fundit të organizatës Reporterët pa kufinj. Vendin e parë për lirinë e shtypit e zënë Norvegjia, Finlanda, Suedia, Holanda e Danimarka, ndërsa situata më e rëndë është në Kinë dhe në Korenë e Veriut. Edhe në Europë, gazetaria është dobësuar, vrasja e tre gazetarve, Jamal Khashoggi në konsulatën e Arabisë Saudite në Stamboll, e Defne Karuna Galizia në Maltë, por edhe Gjen Kujçak në Sloveni, janë ndër sulmet më kritike ndaj lirisë së medias. Por edhe raportimi i protestave të mëdha të jelekverdhëve në Francë ka provokuar një indiferentizëm ndaj gazetarve që ka shkuar deri në kërcënime me jetë, po ashtu edhe në Rumani. Gazetarët po përballen me një terren gjithnjë e më armiqësor. Ndërkohë në SBA, anëtarët e Kongresit paraqitën këtë të premte një rezolut për rëndësinë e shtypit të lirë dhe dënimin e sulmeve ndaj gazetarëve. Rezoluta e vëtheksin të kërcënimi i lirisë së shtypit dhe shprehjes së lirë në mbar botën dhe rëndësia që ka shtypi i pavarur për një demokraci të shëndetshme. 3 maj u caktua si dita botërore e shtypit në vitin 1993 nga Kombet e Bashkuara.